Vazhdojmë ta trajtojmë këtë çështje tani në aspekt ligjor me avokatin e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, Yll Zekaj. Zotrin Zekaj e kemi me neve përmes lidhjes me Skype. Mirëmbrëma, zoti Zekaj. Mirëmbrëma. Çfarë baze ligjore dhe a ka në fakt një bazë ligjore marrja e licencës së biznesit të një mediumi? Faktikisht kemi dëgjuar opinionet e ndryshme edhe të juristëve gjatë tërë ditës sot dhe ishte një sinkronizim i natyrshëm i të gjithë shoqëritë civile, shtetit e Kuintit dhe organizatat tjera për mbrojtjen e të drejtave të gazetarëve, të cilat theksuan se ky ishte vetëm një vendim politik dhe nuk ka të bëjë asgjë me një bazë juridike të qëndrueshme, për shkak se ky vendim është marrë edhe në kundërshtim me vetë kompetenca që ka Agjencioni për Regjistrimin e Biznesit apo ARBK-ja, për shkak se nuk ka një kompetencë të tillë, një kompetencë të tillë nuk parashihet as me ligjin për shoqëri tregtare, kështu që kemi të bëjmë me një vendim që sot edhe Asociacioni i Gazetarëve me të drejtë quajë ti si një vendim i cili më shumë gjanë si një vendim i partisë në pushtet, për ka se shlevizit vetëmëndosë dhe e kryeministrit Kurti, sësa një vendim i një qeveri demokratike, i cili do të zbaton të bazën ligjore për një vendim të tillë. Qëfar do të thëtë një vendim i tillë, i marë sot nga Ministria Industrisë, Ndërmarsisë dhe Tregtisë, në kuptimin e lirisë të drejtave të medjave? Kjo të regon që nga fillimi iniciativa për të marrë një vendim të orë, për të ardhit e një vendim i plot fuqishëm administrativi, cili sot faktikisht në aspekt administrativ është bërë i plot fuqishëm, ka qenë një sinkronizim politik që nga inicimi i kësaj procedure. Dhe më thonë, për shkak se nuk e thanë edhe para falësit e mi, që faktikisht u bën edhe shkarkimet të drejtorëve të ARBK-s, vetëm për të arritur në një vendim të cilën e dëshiron të Ministra e Tregtisë dhe Industrisë, kështu që nuk ka të bëj me çështje ligjore, ka të bëj me cenimin e lirisë e medjave, ka të bëj me cenimin e lirisë e shprejve, liri këto të garantuara me Konstitutën e Republikës Kosovës. Kështu që ne i konsiderujmë dhe sot edhe OGK ka shprejur indignatin për një vendim të tillë dhe shpresojmë që pra një vendimit të tillë politik, pra një vendimit të tillë të marrë pa atë një bazë ligjore, duhet t'i del ball vetëm një vendim gjyqësor nga një gjykatë e pavarur dhe pashme, e cila shpresoj shumë që nuk do t'a lënë në fuqi një vendim të tillë. Kështu që besojmë që puna e Klan Kosovës do të vazhdojë, por do të mbetet një njollë kësaj qeverie për tendencën e saj për të ndikuar në lirinë e shprehjes dhe lirinë e medjave. A do thoni që sistemi i drejtësisë, sistemi gjyqësor do të jetë i drejtë në këtë rast, parimor dhe do të vendos pra, jo si sot politika, ose si që u veprua nga ana e Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë? Besojmë fuqishëm që gjykata do t'i bëj, do t'i del përballë këtij vendimi të kundërshtshëm të qeverisë, ashtu siç ka bërë edhe me tendencën e mëhershme të qeverisë për të ndikuar në institucionet e pavarura. Kishim tendencën e mëhershme kur kjo qeveri tentoi, falni, në mënyrë të kundërshtshme që të ndikoj në ligjin e pagave të vetë gjyqtarëve, ku gjykata pastaj vendosi në mënyrë shumë të shpejtë masën e përkëshme, e besoj që një epilog të tillë do ta ketë edhe në rastin e vendimit kundër Klan Kosovës. Besoj që shumë shpejt Klan Kosova do të zhvilloj betejën e saj juridike në drejtim të iniciimit të rastit në gjykatë, por besoj përmes padis dhe masës e përkëshme, pasi që vetëm kjo rrugë ka mbetur tani, dhe shumë shpejt besoj që gjykata do të merë vendimet të cilën do të apezulloj një vendim të tillë, deri në marrjen e një vendimi përfundimtar e cila do të konfirmoj kundërshtshmërinë e një akte të tillë apo një vendimi të tillë të marrë sot nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Ndërkohë, a mendoni që si themi mbrojtja që është bërë Klan Kosovës, shtytja dhe përkraja nga institucionet ndryshme ndërkombëtare, por edhe nga institucionet vendore, si themi nga shoqata në fakt vendore, përfshirë edhe Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës se kanë bërë punën e vetë, pra kanë qenë të bashkuar të gjithë për t'i kundërvy fushatës linquese të pushtetit në këtë rast të Ministrisë së Industrisë. Gjithsesi, sot ka qenë një sinkronizim i natyrshëm me të gjithë faktorët relevantë